nuk është e lehtë. Antarët e shoqatës dhe përfaqësues të OSBE-së humblodhën në një tryezë për të diskutuar për të shtatën herë për lirinë e medias. Edhe pse në tryezë ishin vetëm dy gazetarë, në diskutime u nënvizua roli që ka në shoqëri pasqyrimi i informacionit. Pjesa tjetër e madhe e gazetarëve të terrenit, të cilët mund të konsideroj si gladiatorët e vërtetë informacionit, janë ende pa status ekonomik dhe pa status sigurie në raport me punën që ata bëjnë. Sigurisht që problemet në Shqipëri janë të shumta. Ne në komision për hir vërtetës i kemi shtruar. Koloreto Cukalli nga ana e tij theksoi problemin e marrëdhënies pronarëve me televizionet. Është bërë një treshe këtu ekonomia, politika dhe media. Dhe është një treshe që nuk e si ta çash, përveç se me vullnet politik. Problem theksoi ai mbetet edhe drejta e autorit. Dhe kjo ka nevojë patjetër për tu vënë në kuadër ligjor. Pra duhet që prodhimi mediatik të mbrohet dhe me copyright. Pedagogu Mark Marku tërhoqi vëmendjen për lidhjen e fortë të politikës me median. Në një drejtim problem është qeveria, një qeveri që nuk ka qëllim informimin e qytetarëve, por dezinformimin siç janë qeverinë në Shqipëri dhe sidomos kjo qeveri, normalisht nuk mund të kërkosh nga qeveria dhe nga shumica që zotron qeveria që të bëjë ligje që garantojnë lirinë e medjave. Po ashtu dhe pjesëmarrësit shprehën shqetësimin për mungesën e mbrojtjes së gazetarëve, të cilët nuk kanë status ekonomik dhe janë cenuar jo pak herë nga policia e shtetit.